Në dizajnimin tuaj si non grata. Keni arritur të grumbulloni fakte tjerë që konfirmojnë këtë pretendim tuaj? Ja u them unë këto fakte. Unë emrin e McGonigalit, të Marco Rosit, unë i kam mësuar tani që i mësuan të gjithë njerëzit. As i kam jo, as kam ditë, as kam dëgjuar. Marco Rosi, në vitin 2018, ka 2019, fal, ka deklaruar në Top Channel. Top Channel, por dhe në Twitter-in e tij. Se Sali Berisha po bëhet apo është një kukull e Putinit. Një, Sokol Balla, që besoj bjem dakord, është gazetari më i afërt i Edi Rams. Ka një Twitter të vitit 2018, 8 tetor, ku thot se Lou Bladel, njeriu që heto, njeriu që survejoj, përgjoj, Generalin Petreus, i shef në CIA-s, dhe Edward Snowden, po kryeson grupin e hetimit të dosjeve dhe korupcionit të opozitës. 2. Mediat amerikane kanë shkruajtur disa prej tyre për këtë, por ka një gazetar i cili ka dhënë dhëna konkrete. Dhe ky gazetar është Herbert Bauernweller, i gazetës Bild në New York. Ky i tha televizionit syri, gazetares, se, e pyet direkt për pyetjen time, ky dha dhëna konkrete, si pas disa dokumentave të Ministrisë Drejtësisë, dhe disa kërkimeve të gazetarëve amerikanë, ai është marrë plotësisht me çështën e zotit Berisha. Këtë ka që di unë për këtë asgjë më shumë nuk di. Me qenë simi tek rasti i Gonigal non grata, të shkoj pak tek inserti 5, zoti Rama ka paralajmëruar një tjetër non grata sot. Inserti 5.